Armenia dhe Azerbajxani akuzuan njëra tjetërën të hënën për sulmin dhe zonave civile në ditën në e nën të luftimeve i cilësuar si mëvë dhe kjeprursi në rajonin e Kaukazit të jugut në më shumë se 25 vite. Qindra njërës janë vrarë në shpërtimin e fundit të luftës në bi Nago Karabakun, një eklav malore që i përket Azerbajxanit si pas ligjit ndërkomtar, por është e populluar dhe qeverisur nga rëminët etnik. Nagar Karabak tha forcat azeriane filluan sulmet me raketa në kryoj qytetin e saj Stefan Akertë, Ndërsa Azerbajxhan tha se Armenia kishte filluar sulme raketore kundër zonave të populluara dhe infrastrukturës civile në Azerbajxhan. Ministria e Mbrojtjes e Azerbajxhanit tha se sistemi i saj i radarëve regjistroi pamje të lëshimeve, të cilat ishin bërë nga territori i Armenisë. Është dezinformimi i rrem dhe i plot që Armenia hapi zjarr në bastionet e Azerbajxhanit, tha një zyrtar i Ministrisë armene të mbrojtjes. Përplasjet janë më të rënda që nga vitet 1990, kur rreth 30.000 njërës u vranë dhe po përhapen për te e klavës Nago Karabakut. Ata kanë ngritur shqetësimin ndërkomtar për stabiliteti në Kaukazin e Jugut, ku të bacion e transportojnë naft dhe gaz Azerbajxanas në tregjet botërore. Konflikti i kërcenon të zvaris fuqit e reja rajonale, pasi Azerbajxani më bështetet nga Turqia, ndërsa Armenia ka një pak të mbrojtje me Rusin. Një dit më parë, Armenia kërkoj të tërhiqet nga gjithë kjo situatë, por Azerbajgjani nuk pranoj një gjithë të tilë, duke përshkallëzuar edhe më të i goditin e sajnë dhe armenisë këtë të hënë.